Nëse doni të rrisni biznesin tuaj në vitin 2025, këto janë gjërat që duhet keni parasysh. Pjesa parë është qartësimi i modelit tuaj të biznesit në mënyrë që modeli juaj i biznesit të gjithashtu takoj qëllimet tuaja, sepse nëse kjo nuk është e qartë, atëherë jeni duke fokusuar në gjën e gabuar. Është shumë e rëndësishme që qartësoni mesazhin e marketingut. Pa një mesazh të qartë të marketingut për problemin që ju zgjidhni, atëherë ju nuk do të keni sukses në çdo gjë që ju bëni. Pjesa tjetër është patjetër qartësimi i tregut që ju targetoni ose synoni. Duke mos pasur qartësinë se kush janë njerëzit që doni të targetoni ose ndihmoni, atëherë nuk mund të arrini kur të këta njerëz. Kështu që është shumë e rëndësishme që kjo të jetë e qartë. Në 2025 është gjë e mirë për të, le të themi, elevuar tregun që ju doni të shkoni, për të shkuar tek njerëzit që kanë fondet monetare për t'ju paguar juve për zgjidhjen e problemit që ju zgjidhni për te shërbimit ose produktit tuaj. Kjo është diçka që është shumë e rëndësishme sot në një treg ku është ndikuar nga ekonomia dhe me faktorët e jashtëm që të gjitha dim. Pjesa tjetër është kanalet e marketingut duhet qartësuar, sepse mënyrë që ju të shkoni tek tregu që doni të shërbeni, atëherë duhet jeni shumë të qartë për kanalet e marketingut dhe jo vetëm kaq, por edhe le të themi rrugtimin e klientit tuaj prospektiv. Në mënyrë që klienti juaj prospektiv të ndërtoj besimin me ju dhe të kthehet nga klient prospektiv në klient aktual, atëherë duhet të kemi rrugtimin shumë të qartë me hapat që duhet të ndjekin ata në mënyrë që të kthehen në klientët e tu. Nëse doni më shumë ndihmë në gjitha këto pika që unë përmenda, atëherë mund të bisedojmë gjatë për një konsult falas dhe ju dëgjoj çfarë keni ndërtuar deri tani dhe si mund të arrini tek njerëzit ose klientët tuaj potencial dhe të rrisni biznesin tuaj. Faleminderit që më ndoqët dhe më ndiqni për shumë.